ditët e finales, Luizi do humb 20 kg nga stresi dera të ditë, teksa 4 ditë na ndaj nga finale e madhe Big Brother, Luizi bisedoi me banorët për 6 majnë. Ai tha se në momentin kur moderatori e emisionit Arbana Osmani do të ketë zarfi në dorë, ai do të humbas 20 kg nga stresi. Duke folur me Efin, Luizi tha se ka dëshirë të dalë ose i katërti ose fitues, dhe se nuk do donte vendin e dytë. Efi nga ana tjetër i tha Luizit, nëse ai nuk shpallet fitues, ai nga inati nuk do uroj as fituesin. Aludimet për fituesin e këtij edicioni kanë qenë të shumta brendër shtëpisë. Të katër finalistët për një arsye apo një tjetër mendojnë se vetë ata do të jenë fitues të këtij edicioni. Do të jetë publiku ai që do të vulos përfundimisht për katër finalistët, secili do të jetë fituesi i formatit Big Brother VIP Albania 2.